Por në fund kur e kam parë me Samiun, mendova që ka një kompromis midis këtyre të dyve që pse jo, mund të jenë edhe një çift sepse merren vesh shumë mirë me njëri tjetrin dhe nuk kishte ato mosmarrveshjet që ekzistonin me Çimin apo me Ilirin. Kjo ka menduar. Unë nuk jam tip që kërkoj llogari, nuk është dhe në jetën time të përditshme nuk bëhem xheloze, kështu që nuk e kam ngacmuar asnjë nga personazhet në lidhje me lidhjet apo me njëjet që kishin program paralel me mua. Me Samiun s'kisha pse të kisha asnjë konflikt, se tash shumë i sjellshëm. Edhe fleksibël. Fakti që ishte i sjellshëm, i edukuar, edhe siç e the ti mund të bëj edhe kompromis për të vazhduar një njëje për më gjatë, po qëndron edhe kjo. Por nuk ndodhi, kështu që a ka diçka për të cilën? Pse s'ndodhi? Arsye. Po s'ndodhi. Arsye. Po nuk mos interesim nga të dy palët ishte. Varet pak se si e kërkon dhe njeriu. Duhet të kuptoni që nuk mund të jetë më ai pasioni i madh siç mund të jetë për 20 vjeçar, në kuptimin jo se s'lind, qëllon edhe në mosh më të rritur. Por shpresoj unë do të nisur dhe nga vetja ime, mendoj që është një gjë pozitive mos jetë ai pasion i madh, po të jetë një kompromis i mirë, sepse në këtë mosh aq më tepër ju të mësuar me një farë mënyre me një pavarësi personale, duke të qenë edhe të pavarur emotivisht dhe jeni stërvitur në këtë gjë. Është e vështirë që të ndodhin këto kliket e forta që u ndodhin të rinjve. Njeriu bën një kompromis me veten. Dua të kem një person që ta kem si partner dhe shoqërues dhe person me të cilin të merren vesh, sepse nuk mund të jetë ajo dashuria pasionale që mund të mbaj. Mund mbaj gjatë, se mund të ndodh, por nuk do zgjasi. Dhe unë mendoj një marrëveshje e tillë, që e quaj një formë kompromisi, është ajo që njeriu gjen një shok apo një shoqe për të vazhduar rrugtimin e jetës në vazhdim. Por ndoshta ju jeni dhe aq të pavarur sa nuk e shikoni këtë aspekt, po e shikoni në aspektin shumë emocional. Me pak fjala Ajane thot nga halli. Kishte vazhduar. Jo. Unë nuk e kuptoj ashtu. Nuk është nga halli. Jo, unë do thoja, nuk jam shumë dakord që të mos të bëjmë tani llogarit sikur po blejmë televizorin, domethënë të bëjmë kompromisin. Unë me Arjan mendoj që duhet të jenë ato. Pse nuk këta nuk janë në fund të jetës. Simpatia për Çimin. Mbi 40 vjet shkëndija duhet të jenë patjetër, dhe ndonjëherë është edhe ka të bëjë me karakterin, ka të bëjë me temperamentin, absolutisht nuk mund të thuash që unë jam. Unë mendoj që ne kemi për fat keq një edhe një brez shumë të ri adoleshentësh që nuk i kanë, pra këto shkëndinja ndoshta janë më shumë në moshën 40 e sipër sesa sepse nuk dinë, janë shumë janë pikërisht ata programuesit që çdo gjë kanë në program, ndërsa brezi po themi 40 e sipër është më emocional dhe këto duhet ta pranojmë. Janë arritur më romantik dhe ndoshta kanë nevojë edhe për ato shkëndija të vërteta. Por nëse lidhja bazohet tek emocioni, këtë është unë e shikoj me një pikpyetje shumë të madhe, emocioni fort, sepse është e bukur kur ndodh shkëndija, ndodh rrallë në këto mosha, apo kur ndodh është më e çmendur se sa në moshë rinore, por është shkëndi që do të thotë shuhet shpejt. Kjo është, mund të jetë një aventurë, edhe një moshë të re mund të shuhet shpejt. Një eksperiencë i shtohet jetës, por nuk mund të jetë partneri për vazhdimin e jetës. Partneri për vazhdimin e jetës, unë e shoh më një mirë kuptim, edhe më kulturor, edhe më forma, më formal. Është gjithmonë individuale, Arjan, kam përshtypjen kjo. Pasional. Kjo është, Sami, duhet të shtoj diçka. Sami, të më falësh vetëm një moment, sepse kështu siç po shkon diskutimi këtu, në fakt unë mendoj që ka ndodhur shpesh me disa personazhe të përputhen që kur kanë dalje të vazhdueshme me dikë, ne këtu, por edhe publiku mundohet shumë të shohë nga anë pozitive të gjithë historinë, edhe lindën me Samiun edhe publiku, po edhe ne këtu i kemi parë shumë si një çift të mundshëm, për arsye që ndoshta thot Arjane apo për arsye të tjera që i diskutoi edhe Olesja.